Më të shtini dhe shikot, më sjebni mendime, nuk po, presin. Po se ka njerëz tjerë që po presin të për ne që ta kryejmë atë punë. E dhe ama nuk e ka kryer punën e kuzhinës, ka edhe 5 minuta, për 5 minuta jetu e lan. Po pse si lan ti për Bushkon për shkakun? Pse si la un? Pse të them se pse si lan ti për Bushkon? Unë i thash Loris do të ndihmoj unë. Pse si lan ti? I thash Loris do të ndihmoj unë. Unë do t'i laj pra unë. Okej, shumë. Po unë ja thash do t'i bëj unë. Ti s'po e bën. A jam të bëj diçka? Flori po bëja. Po të them, mos ma pengo, sepse i thash unë do të ndihmoj, vetëm ta kryejmë këtë punë tani. Okej, po bëje pra. Po kam një punë më të rëndësishme se kaq. Okej, me Flori, alright, cool. Për 5 minuta je të prish këtë kod, pse si bën ti, pse... Përveç se nuk të ndihmoj, do ta bëjmë dhe malore. A morën qese mjaftueshëm, Flor? Po mora një atres, besoj të na duhen më shumë. Se përdaj një të rëtën që e të më gjeri, sot ndimojmë kur të vi. Vetëm hajde të animo zvonojmë, se shive se përka si njëzë. Ajo, i frëndem vesh, hajde të animo të shë laj. Së mërë me më pucën. Ue, si kur pa e... Pa e të bëjnë për... O, Mariana, ne po ikim. Ja. Erda. Mora unë ja 3, 4. 3. Pas, besoj se të kemi nevojmë. Më thënë, sot kuptohet gjithë shka. Se sa ka shërbyer e gjithë djeshme. Kargo e përse. Teftës. Në vrinele. Tu shku mbi buqka me 5 të nxere, kupton të shi? E mërë buqka, të shku mbi u baby G me 5 të nxere. Baby G-a të shku mbi u me... Hama të shku mos në gjithë një mizët. Për 5 të nxere. Po këshu me të shkëmbe... Jo, një mësna u këthe, buçko, këthe u aty ku është për të këthy, e, mos e hapë gojën shumë. Po se më të këthy me... Po pra, e duke u këthy, e duke më këthy përgjigje. Dhe me sënë, kur është për të këthy përgjigje, ti nuk din me folë. Kur është për të këthy, po... Nuk i thash, i thash lene për 5 të njërë, të replikon. Ka pjerda e ka lasë për temë. Po se kupte pse mundohen i mos repliko, mos replikon vende që... Po nga që tha dhe... këtu pas. Tash ishte edhe Mariana aty, tha, hajde marro punë kë çmëcirri. Ndihmoj çik gocë, do bush. Në mos rëshkasë. Jo, zemra jo, se hecim vetë me bërë. Ishin dhe dy të nxerë për të lakë, pa. Po mirë, bërë, ka që probleme kishte baby gjitë i lante për ty? Po jo, mëse ka lërë, 25 ditë të nxerë, s'ka pa. A ishte ka që problem? Se kuptoj.
Kemi dërreza, apo? Përshirë, nuk e të që janë. Ska që qëfëse s'ka, mbajnë një gotë. Merë një dërrez. Vetëm një është, tek. Janë dy, një falë dhe më thënë është. Mbajnë, mbajnë, vetë. Një. Bushka, do qësë apo? Do... Në këtë artik, atë që më duhet. Që është... E mbajta. Jo, vendosë të asë të duhet, shumë jo. Salatëse. Në fakt, të shumë. Të bandë mërë. Êshtë po fillon, po bënë dëmë dhe reta. E shtë të përshka. Që disa roba do gjejmë tu? Sa gjyra më në fënarë. Për gjës? Postësh. Për që në të copa? Që në të roba? Kute tu? Shushu. Ndi më pak. Baj vetëm baj kështu hapë. Pyta mbledhëm, pyta mbledhëm. E se mbledhëm. A, po duhet me vestizmet. Duhet posë është zhbalt. Taksirat, pava shabat, në shushu. Edhe po të nashikosh, është një të gjë. Ke bërë më shumë se tre qëregut të tjerë. Da. Na i tregojnë më lartë, nga lartë, Mariana, që nuk nga ka pësy. Ha? E, të meret mëndja buçka? Jo, më të se. Që ishë në ujë që jene dhe jene në krasë të ndërë? Unë jam rritë në përlume, më. Dhe, ku deskur gërmë. Dhe, Marian. Au. Buçka, më se gërmë shumë, dhe vetëm ata. Hadë, si dhe kështë kash? Ja. Ja, më si të të rrë. Të një që do të të një. Dhe të të një një si. Kontrolorja e cilësisë. Shqipë qas nga ka pësyri, Marjana. A ti e ke i parë atë të bushë dhe i kovë, që i kam pa që më rëmë. I desh desi, që i ku koma. Se ka myshje dhe rëshket. E, se më ndjeni dhe ndo një këshu. Se sarë. Në i diamant. Marjana, po na u desh në i qese ekstra, të në ndimosh dhe? Pa tjetër. Keqe. E atletja